Unë quhem Nora Takaka. Ajo ishte një këngëtare, Që performonte në dasmë. por kjo dasmë ishte ndryshe nga të tjerat. Le ta dëgjojmë historim. E saj nga fjalët e saj. Emri im është Nora, dhe 25 vjet më parë, unë dikur isha një nga këngëtarët më të famshëm të dasmave në vendin tim. Më thërrisnin gjithë kohës. Familjet më të pasura, për të kënduar në dasmën e tyre. U bëra shumë i pasur dhe fama ime u rrit. Derisa një ditë ishte java jonë. E pushimit me ekipin tim, por pa prit më sra telefoni dhe ngrita unë. Ishte një grua që kishte një zë të çuditshëm. Agjo më kërkoi të shkoja të këndoja na dasmën e vajzës së saj, po atë natë isha gati të refuzoja sepse ishte gjava ime e pushimit, por ajo va. Do të paguaj 2 fyshim e çmimit më përti. Dhe duke parë shumën e madhe të parave që do të fitoja, pranova me njëherë. Prandaj, ajo më dha adresën dhe e mbylli telefonin. A i thira të gjithë ekipin tim për t'i bindur. Ata gjithashtu donin të pushonin, kështu që fillimisht hezituan. Por, pasi dëgjuan për shumën e parave që do të fitonim, edhe ata pranuan. Dhe morëm makinën dhe u nisëm natën. Gjatë gjithë udhëtimit ndjeza një ndjendi të çuditshme në zemër. Por unë nuk thash asgjë dhe adresa ishte shumë e çuditshme. Duket sikur ishte në mes të asgjës. Kështu që e patën të vështirë të gjenim rrugën. Por më në fund arritëm të arrinim atje. Por sapo mbërritëm, shumë njerëz jashtë. Muzika ishte e lartë dhe shtëpia ishte e madhe. Dolëm jashtë dhe hym në shtëpi. Njerëzit atje ishin veshur në një mënyrë të çuditshme dhe gruaja që foli, një person erdhi të më priste në telefon dhe e njoha menjëherë zërin e saj. Ajo na priti mirë, por kur ajo më puthi në faqe, vura re se lëkura e saj ishte e fortë si një gur dhe rrobat e saj ishin gjithashtu të çuditshme. Vazhdoja të përpiqesha ta injoroja ndjesinë e çuditshme brenda meja. Pastaj na tregoi dhomën tonë ku mund të ndërroheshim dhe të pushonim dhe përgatituni për të performuar. U bëm gati dhe shkuam për të performuar. Dhe sa po fillova të këndoja gjithnjë, e ma shumë, njerëzit erdhan. Ata filluan të kërcenin në një mënyrë aq të çuditshme sa më pushtoi frika, por nuk e lash të dukej. Unë vazhdoja të firmosja dhe ekipi im vazhdonte të performonte derisa një nga vajzat e ekipit tim era të fikët dhe ra për tokë. Dhe kur po bëhesha gati të pyesja se çfarë kishte ndodhur, një mashkull nga ekipi im po shikonte i trondito. Atëherë ndoqa drejtimin e shikimit të tij dhe pash njerëzit që po kërcenin. Ata filluan të kërcejnë dhe bëmat e tjera nuk ishin bëma njerëzore. Ato ishin bëma të dhive të kafshne dhe fillova të dridhesha. E digja që nëse do të tregonim frikën ton, ata nuk do të na linin të shkonim. Kështu që qëndrova i fortë dhe i thash ekipit tim të vepronte normalisht. U thash të vazhdonin nëse donim të largoheshim nga ky vend. Pra, pavarësisht frikës së tyre, të gjithë ranë dakord, duke e ditur se ishte e vetmja zgjedhje që kishim. Me të vënë re vajzën e ekipit tim që era të fikët, njëri prej tyre erdhi mua dhe më pyeti, çfarë ndodhi? U përpoqa ta përmbaja frikën. Time ndërsa e shikoja. Duk e shikuar në sy, u përgjigja, asgjë, është vetëm lodhja. Ajo thjesht duhet të pushoj pak. Dhe shkuam në dhomën tonë të pushimit dhe e mbajtëm vajzën në krah. Pasi hyra në dhomën e pushimit, vajza nga ekipi i më në fund u zgjua dhe bërtiti. Ajo tha, a i ke parë bëmat? E tajër, çfarë janë ata? Dhe u thash të gjithëve. Pash atë që pat të gjithë jo, por duhet të vazhdojmë të performojmë. Normalisht, nëse duam të ikim që këtej shpejt. Pra, mos trego asgjë, pavarësisht se çfarë sheh.
Mendoj se erdhëm në dasmën e gjindve. Dhe Faxar Adan është pas 2 orësh. Pra, le të presim deri atëherë. Dhe të gjithë ranë dakord. U kthem në skenë dhe performuam. Po bëja çmos të këndoja normalisht. Dhe performuam këngë pas këngë. Derisa filluan të silleshin si të çmendur, duk bërvalle dhe zhurma të çuditshme. Dhe kur kërcyen përsëri, bëmat e tyre ishin të njëjtat vëma, të frikshme të dhiven. Një nga antarët e ekipit tim bërtiti. Nga frika dhe të gjithë u kthyen. Të na shikonte dhe unë ngriva. E thera Allahun dhe I. Kërkova të më shpëtonte. Dhe nëse do ta bënte, unë nuk do të këndoja më kur. Më njëherë dëgjova gjën më të bukur. Ndonjëherë namazin e sabahut Adanin. Dhe paprit mas dritat u fikan. Dhe të gjithë u zhdukën. Kështu që me ekipin tim mblodhëm plackat tona dhe vrapom. Duhet ta kisha ditur se çfarë. Ishin ato në atë moment. Arrita aqe dhe pash shtëpinë e çuditshme. Dhe njerëz të çuditshëm përreth saj. Duhet I kisha besuar ndjenjës sime. Ose kur gruaja që më puthi në faqe, fytyra e saj ishte e fortë sigur, që nuk është as pak njerëzore. Ose kur tërhiqeshin nga muzikat, dhe një zë më pëshpëriste në vesh. Vazhdo, më pëlqen shumë muzika jote. Mos ndalo së kënduari. Ose kur na treguan dhomën tonë të pushimit, që dukej sikur askush nuk ishte hyrë atë, që prej 100 vjetësh duke gjykuar nga shtrati I vjetër, pluhuri kudo dhe era. Por unë prap nuk doja ta besoja. Derisa sytë e mi vunë në këmbët e tyre. Vrapuam së më shpejt që mundëm derisa pam. Një burr duke ecur dhe ai na shikoi me vëmendje. Ne e ngulëm syt nga ana tjetër. Ai mendonte se ne ishim gjin, dhe ne mendonim se ai ishte gjin derisa sa. Çfarë po bëni ju djema në këtë? Shtëpi të vjetër e të bollshme? Nuk e kuptova për çfarë fliste. Derisa u ktheva dhe pash që shtëpia moderne plot me dritaku hynë më parë tani ishte një shtëpi e vjetër në rënoja. Kështu që I treguam burrit. Çfarë ndodhi? Dhe ai tha: në të vërtet, kjo shtëpi është braktisur prej 100 vjetësh dhe dihet se banohet nga gjindët. Që nga ajo ditë nuk e lash më namazin tim dhe shkova të kryeja umrën dhe haxhin. Nuk këndova më kur dhe I kalova ditët duke adhuruar Allahun. Kur mendoj për atë që ndodhi atë natë, më bëri të kuptoj sa I pavetëdijshëm isha, dhe jam mirënjohës që më ndryshoi jetën, dhe më lejoi ta gjej përsëri Allahun. Alhamdulillah.